vendimet individuale të presim që do shkojnë vendimet e organeve të drejtësisë që drejtojnë. Unë bëra komentin dhe analizë politike të përgjithshme. Patjetër. Ta se shkaku edhe nëse ndodhin të gjëra, shkaku është amullia. Shkaku është ndërtimi kopost i sistemit. Shkaku është një sistem i bazuar mbi korrupsionin, mbi jo mbi qytetarin, por mbi atë për të shfryzuar qytetarin. Ky është koncepti mbi cilën kjo majorancë, ky regjim, kjo rininë ka ndërtuar sistemin shëndetësor. Dhe ku ndërtohet i tillë, pastaj më thashë pak përpara, jep reperkusione kudo. A është e vërtetë ajo që thuhet që kanë kufizuar dozat e medikamenteve qoftë se ajo është kriminale, ajo është pasaj është e paimagjinueshme. Unë shpresoj që një gjë e tillë mos ketë ndodhur, sinqerisht po e them të gjë, sepse unë atë e konsideroj pasaj elementin më ekstrem të një veprimi kriminal, por megjithatë të shohin se do dalin si do zhvillohet, por shkaku i kësaj mullije të madhe në qendrën më të madhe universitare të onkologjisë shqiptare, në spitalin qendror të onkologjisë shqiptare, tregon, flet, është dëshmimi në radhë të parë e mullijës së sistemit. E ndërtimi të sistemi i bazat e gabuar, mi baza që nuk vënë në qendër të pacientin, kujdesin në pacientin, dhe këtu nuk janë mjekët që kanë organizuar sistemin shëndetësor. Janë që është qeveria, është duke thënë që nga kryeministri, për përgjegjësitë e mëdhaje që kanë ndaj kësaj keq vendosje dhe vendosje kokposhti thash të sistemit shëndetësor, dhe kjo është shkaku. Pra nuk duhet neve të kufizojmë çdo gjë, të minimizojmë çdo gjë në sum kundër 1-2 mjekëve. Jo, nuk është kështu. Këtë interesohen ta bëjnë ata që duan të fshehin të vërtetën. Megjithatë, zoti Sheu, duke e maksimizuar efektin, duke e kaluar më sipër në instancat e më sipër, me sikurse të paktën ka bërë Lëvizja Shqipëria bëhet sot, duke çuar një denoncim në prokurori për 3 ish ministrat e shëndetësisë apo drejtorët e spitaleve, a nuk po harrojmë të merremi me rastin konkret? Kujtojmë këtu që ky nuk është rasti i parë me bluzat e bardha, është ajo që ministri i drejtësisë quajti bandit me këmishë të bardha, apo jo? Shikoj, para njerë nuk është se po harrohen veprimet individuale, pra e sa janë. Për të unë di që prokuroria po eton, organet përkatëse po etojnë, dhe duhet etojnë, duhet elohen. Por ama, në anë tjetër, mos të nxjerrim gjethen e fikut për të mshehur të vërtetën dhe për të vendosur në mbrojtje sistemin që ka krijuar këtë element. Sepse është një sistem i tillë që ka krijuar këtë element. Kush i krijoi PPP? I krijuan mjekët? Jo. Kush e mban sistemin të centralizuar në këtë mënyrë dhe tash nuk do kërkon të dalë për Zot kur ka të tilla mundira? Mjekët? Jo, nuk janë mjekët. Kush janë ata të cilët bëjnë që në Shqipëri bëhet që mos ketë medikamente të sigurta, por që 78% e importit të medikamente të jenë nga vendet origjinës pasigurt? Kush janë ata që ndruan ligjin në 2014 duke prishur sigurinë medikamentoze në Shqipëri, duke mbushur Shqipërinë tregun shqiptar me medikamente të paqertifikuara nga EMA europiane, nga FDA amerikane, apo që duhet të qarkullojnë në vendet e rëndësishme të Bashkimit Evropian? Nuk kanë mjekët që bën të punë. E bëri kjo rilindje. Patjetër, po ka pasur një qëndrim, ne kemi një komision të shëndetësisë në parlament, ku ka antar jo vetëm të majorancës, por edhe të opozitës. A ka sjell ndonjë ndryshim? Dhe atje në komision e bërë debate të forta për të gjë. Unë kam bërë debate të forta në komision, në seancë plenare, kam bërë debate të forta në media dhe media tuaj ke fol disa herë për sigurinë medikamentoze dhe për cënimin e sigurisë medikamentoze në Shqipëri. Pra të që tregu shqiptar është mbushur me medikamentet origjinës pasigurt.